Ndonë se kishte deklaruar se do të largohej nga politika, Gazmend Oketa pas rreth një viti e gjysmë heshtje është rikthyer në kampin opozitar. Pak javë më parë, ai është ribashkuar Partisë Demokratike, duke u bërë pjesë edhe e Këshillit Kombëtar të kësaj force politike. Një nga figurat më të spikatura opozitare në një intervistë për radiotelevizionin Adrianet e ka lidhur rikthimin e tij me zhvillimet më të fundit në vend, ku në krye të listës qëndrojnë protestat e studentëve, që i kanë ringjallur shpresën shoqërisë shqiptare. Njëherësh, ai ka shuar zërat sipas të cilve zoti Oketa do të jetë kandidati për të sfiduar kreun e Bashkisë së Durrësit në zgjedhjet lokale që priten të mbahen në muajin qershor të këtij viti. Jo, nuk bën pjesë ambicet e mia dhe kur them po bëhemi gati, i referohem faktit që në dhjetor mbledh kuvendi i Partisë Demokratike, dy javë më parë u bën zgjedhjet e Këshillit Kombëtar dhe u emëruan sekretarët e rinj të Partisë Demokratike dhe sigurisht ka filluar një proces organizimi nga kryesia e re për të hartuar një strategji, një model spaku kjo është ajo që unë di, një strukturë të qartë të mënyrës se si delegatët e partive demokratike në gjithë Shqipërinë do të përzjedhin kandidaturat e tyre, që kështu në këtë aspekt është herët për të folur për emra, por unë jam i bindur që me një strategji korekte, normale, transparente, qoftë me anëtarësinë e partisë demokratike, qoftë me qytetarët, atëherë Partia Demokratike do të arrijë që në të gjitha degët e saj, në çdo bashki të Shqipërisë, të dalë me kandidat me propozime serioze. Më pas, siç thash, është çështje që i takon qytetarëve, votuesve, të zgjedhin ata kandidat që i përfaqësojnë më mirë. Faleminderit. Në optikën e zotit Oketa, protestat që kanë përfshirë mbar vendin janë treguesi i qartë i dëshirës së shqiptarëve për ndryshim, por patjetër, fjala e fundit i takon votuesve.